të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Zërat për një përplasje mes Donald Veshaj dhe produksionit të Big Brother VIP vijojnë të shtohen. Dyshimet janë shtuar edhe më shumë pas statusit të bërë së fundmi në rrjetet sociale nga trashëgimtarja e Top Channel Lori Hoxha. Lori, e cila ishte edhe producente e këtij Big Brother VIP, ka postuar ditën e sotme në Instagramin e saj disa foto nga i gjithë ky rrugtim, të cilat i ka shoqëruar edhe me një shkrim: "Nëse ju ofrohet një vend në një raketë, mos pyesni se çfarë ndenj se uleni, vetëm hipni. Mirënjohse që isha pjesë e këtij rrugtimi dhe krenare për të gjithë ata që e bën këtë të ndodh. Në vijim të gjërave më të mëdha dhe më të mira", shkruan Lori, që duket qartë që është një thumë ndaj Donaldit, i cili me sa duket nuk po e pranon dot faktin që fituesi i këtij Big Brother VIP u shpalli lirë shaqiri.